Në parkun kombëtar Divja Karavasta, pranë kullës 360, bashkia çeli sezonin turistik për vitin 2024. Vizitorët dhe turistët janë të ftuar të shohin bukurinë pafundme të natyrës, me lagun, plazh dhe pyll. Ndërsa bujtina dhe restorante të hapura rishtazin në Divjak ofrojnë një kuzhinë të pasur me produkte deti dhe toke. I njohur si qyteti i 85 liçeneve, Belçi është thesari i cili ka nisur të zbulohet vetëm vitet e fundit. Zona e Dumres po shkon drejt zhvillimit të agroturizmit, ndërsa pika e fort është kulinaria. Për të promovuar qytetin, u organizua buz liçenit të Sefaranit, festa në nder të hyjneshës së dashurisë dhe bukurisë afërdita.